Gjaktu, i ndajmë gjanët një herë një herë, kam porosit 2-3 herë në live, ti bashkë bë punë të tyre, të kam thënë, nëse pranon mu fut me mu, rri si që rri. Ti shok, nëse do humor e gallat, i atë live-i të vlla, e na lene këtu. Në rregull. Nuk kam dalun tu me më qesh dynjaja e mu ta dynjaja. Të rroj për si të ftyrë. Ndje rahat o vlla, nga moment që s'ke ndërmend me ndihmu, pak të mos ngatro, mos nxirr nga vetja. Edhe është hera funit që ti flet me mu. Është hera funit. Unë nga sot e tutje, do të tallem dhunë me ty, ma e me. Që s'jam tallë kurrë, ma asnjë s'kam ngacmuar. Se kështu e do ti, kështu të pëlqeka. Nuk të pëlqen respekti, e serioziteti, të pëlqen mu tallë, me tull. Do kështu ti, kështu ta bëj shumë. Në rregull, live im, është Olci, është Peqinci, është Babalja, jam vetë. Dhe me thënë, e a di se me ka jem live, e ti na ba ka e gjozi që këtu. E kupton? Se gjithmonë ku jam fut me ju, vetë me prime kam qytë zero. Kam thënë, jam kategori me ju, se nga momenti që futën me ty, jam kategori me ty. E kam qu vetën të ty. Po prapë nuk po merr vesh të vlla. Jemi çunat mirë në live është kërvat, rri mirë është kërvat, rri drejt është kërvat, kur jemi çunat mirë. Qetë! A shiko Peqinci, po të thot nej fjalë, po të thot nej fjalë, po të ngacmoj që, po të ngacmoj unë është kërvat. Pak respekt, është kërvat moti. I tani mos le mos ja u këtu në modë dhe të flasim për të që kena hyrë për atë. Këto të tjera t'i sqarojmë në një vend. Je pra, ik të po pun tënë. Ik pun tënë. Po vlla, Hajde. këtu o vlla, Ik o po. Jemi të tjerë live. Nuk jemi në skarë. Ha? Hajde burr mo, hajde burr fazën e tjerë, e di se si janë Kosovë, o burr mo, leje tash, hiqe muhabetin e Kosovës, po hajde merrna me temën që kanë hynë, po që jena mbledh me këtu. Po vlla, po jena me për diçka. Po, Po leje mos i jep shumë rëndësi se Kozaku që ashtu bën burr, për herë. Po jo, po nuk ka ma me bo. Hajde se, Po, vlla. hajde se iku Po ora. bën që ka bë deri sonte, i bani, s'ka ma me bo. Po Fabi, hajde t'i japim rëndësi deri në 12 fiks, pas t'i japim rëndësi këtij muhabeti, po ashtu hym nesër, kur të donë, se s'problem, po ta bëjmë çdo gjë serioze, valla. Se është gjynah, apo po ose më mirë heqim dorë të paktën me faqe bardhë se sa me bërë si gjestesh. Sepse Po, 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 në total nuk merr. O Fabio, O Fabio, Ha, po po. Po nane, ha. E, me gjithmonë kam një vretje për Kozakun, se kur bëhet fjala për një të sëmurë, njeriu e qep gojën. Po ati nuk i duhet, kur është O, e nane. dhe kur është me Po orë, nane, kështu krya ka. plas ka edhe pik ma mua. O nane, unë jam i mendimit që nuk ka, o nane, unë jam i mendimit që nuk ka vdekje s'ka dasëm pa të qeshme, kështu që sa problem, më qesh kena, nuk ka në gjë. Ashtu po valla, ashtu se. Jo, nuk ka turp, nuk ka turp për me qesh, nuk ka në gjë të keqe, nesër s'ka gjë. Jam qysh par mram pa gjumë, o Laçan. E kam litajn fyt e Laçan. Nuk ka gjë, duhet, duhet, o Fabi, po duhet edhe dikush me bojë qika, valla. Tani të duhet me po të Kozakut. Tallen, tallen këta me turinat tu me komente. Del nana shokut tu, tallen këta me turinat me komente. Se, se, bas, ba, ba gjeste Kozaku. Pse nuk po qeshni së pari njerëzit? Ore, Kozaku ka pa i koment që i kanë bo, ta ke ka kanë me qesh. Kam vlla, ola s'jam. E kam përzi dy tre herë. Çuna. Rri mirë këtu. E, çunat edhe, çunat edhe gocat serioz, jeni 2500 veta. Të respektoje. Jeni 2500 veta live, kush ka mundësi edhe 3 euro me fut, është, është, është mirë. Të respektoje shkërdhat, që të kam bu si për kokës ma. Kam ku me të qu ma. Dhe të ndryshu kokë, dhe dhe. Dhe të ndryshu kokë, dhe dhe. Po e hiko e zuku më së më shkru hiko, të ndesha, të t'i djallë. Hiko, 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 plavin tonë. Po vlla, do ikit me se kanë dalë për javë që, a ka mundësi me granat, mos më shkruj ma, dhe ato. Ku bën? Jo, jo nana, jo nana. Po i thama ati, se s'po ndera atë. Edhe nona, edhe nona o Klevis me gjithë respektin tim. Po nana s'e doni për respekt. Po ça t'i bëj o ma vi vetëm. O ti, o ti. O nona, ik të dum fort, mos na vën siklet, se neve Jo, se na o rrëshket ti, na i jo. fjalë na i gjos dum që O ti ti. është. Shiko, shiko, shiko nënën këtu. Unë kam Po. marrë pjesë në çdo kofonde këtu që kam dalë me djalin dhe nuk e E kam. di ty të rojt Zoti, faleminderit shumë, po Kur kur nga që vjen puna për e kur nga vjen që puna ne për të ne tani është situata e nxehtë, na del na i fjalë që s'duhet ta themi si ta, Tani që themi mos për i këtoj veten, Zoti. Kur del e plaka një e dikujt, njerëzit duhet me pas respekt, o, kupton? Jo me qesh, me qa. Edhe ajo del dhe me, dhe me u dhënë emër njerëzve që është normal, është duhet bërë kjo gjë. Këtë mesazh e duhet në na Klevisit. Po s'jeni të kuptuar. A tu mundu dhe kjo që bëni që gjasë të mirë. E di brother, e di po. E kupton? Kjo të dalë për mirë është kjo. Po s'bëhet fjalë që për mirë, por që çfarë interesi ka me dalë aty po. E kupton? Jo, Tani s'kam, është nuk kam ashtu se Tani unë po është- dal këtu, unë po dal se më vjen gjynah se është njeri Po, në e spital. kuptona, unë të kuptoj për zotin si me qanë brenda, brenda më shpirtin tënd dhe me një tënd janë të të po fiks. O nane, Valla, kur do vish ta hajmë një drek tjetër? Lashani, lashani. të patë Zotin, ta kam ta Shumë faleminderit, më ke respektuar dy herë. Faleminderit shumë. Sa herë vish do të respektoj. Shumë faleminderit. Po ja, fjala i hahet njeriu të vlla. Ai është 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 jashtë, është në rrugët e Europës. Ka nevojë më shumë se kur. Qa do na bëjë nëse dham na 50 euro se s'bëhet gjë u bëftë të drejtë. Vetëm se vetëm se i shtojmë jetën. Gjynah. Po i Zoti. Po sa të Po kena na një shalë vdes kur na burg, unë një shalë vdes të në burg. Mbashën cis. Se të betohemi në të TikTokut, që ka me bon këta njerëz një shalë vdes tu, lutem. Jo, se- jo, jo. Po dola, po dola nga këtu, nuk do ketë zot e perëndi, shtet, nuk bëhet fjalë jo, jo. Jo, O, o ti brother, ti inshallah po deli ai nga aty, po. Jo, inshallah nuk dal, vlla. Inshallah Se s'ke nuk për dal. të pa- Inshallah, inshallah vdes tu. Se po dola Inshallah nga del, këtu, inshallah del sa më shpejt edhe. Mos Se më i keni prek, më keni prek në vene, ti kozak i pari, më ke ti pari, më ke prek vene të zgjut, ti i pari, kozak. E vazhdo shumë, Po Fabio, po duhet, po duhet ka një mund nga truqi, po po le. o, o, vlla, nuk dal për me të esu të o, vlla. Atëherë ne ne jena fut vonë sonte, ka ora 9, 9 deri 11 duhet më u fut këtu nesër. Nesër o vlla, tani Nëntë rrim deri deri në 12. Tani rrim deri në 12, flasim çfarë kena me fol. Nesër o vlla, nga ora 9 deri në 11, kush ka respekt, kush ka dëshirë, kush kush ja lind zemër të vijë vllai edhe të rrim. Fiks, po. Në ora Tani Lutni gjithë do Zotin, fusim po në dal lek, për nga burgu, lutni Zotin. sa të kena mundësi do Mbani fusim. mend këtë gjë. Nuk është puna me të shtrëngume, as me lënë familjen pa buk. Nesër 9 deri në 11 Po, unë jam tonë. Ju të jetë bëni të duhet. Nesër në orën 9, vlla, jena këtu. Tani, flasim të gjithë ka pak, sa këto 8 minuta deri në 12. Edhe kaq. Tjera Po, sa më shumë. Faleminderit krejtëve për pjesëmarrjen, faleminderit edhe ju që jeni këtu njerëz. O çuna, o çuna. Ju tjerëve që shani, desha me ju thoni gjë, po është kjo nona, keni shkëputur. Ja, ika, unë ika. Mirë hik. Edhe, ça me ju thonë? Po le mos ta prishim gojën e burrë se këty në sunalit goja o old school. Po qa po them, po se vlen me prish gojën e burrë, po ja shef shkruajmë Ne gati më. sunalit goja bro, ne vlla. bëjmë punën tonë. Ndiqi tan Real, zonë s'jam Po Ne bëjmë Shikojnë ty në vlla. Real Madrid të them atë. Po ishim rehat, po edhe Kozaku erdhi, pa lë si ka ardhur për me trunin e vet. Po Kozak, duhet me Kozak. Po e një koment nuk ishte. Erdh ky vazhdoi. Po vlla, po njerëzit tua aq duan, po prandaj Ka s'duhet. përshit 1 milion herë për këto sene, për këto gjeste. Bas, më pa gjeste ndaj. Ha? Do të ha. Sa kam me i shok timin, tu në i mik timin, atë të puna me i shok, që kam mik timin shok, me i nip shok dhe të mi, Tani vlla, kush është flisni të tu në gjithë. një imi, shkoni sa të keni mundësi, pa i kofon, 100 euro, 200 euro, sa të keni mundësi. Aman, zene, zene se i të që mu, zene se kam qenë pa buk në burg, zene se kam qenë pa cigare në burg, Po çuna. Këtu jeni të me që mu. Po çuna.